është të të marim një mendim për para se të bëjmë dhe këtë pyetje, na duhet lejuar shkenca, feja, etika? Nëse ju kujtojt, ne kemi qenë në këtë tavolin për të diskutuar për Alen Delonin, që dëshëron të të kryen të vetvrasjen. Dhe argumenti i zakonshëm i euthanazis është që kjo bëhet për njerëzit që janë në fund të jetës tyre, që nuk kanë asnjë shpresë, pse të vuajnë kot, është ideja. Dhe qysh atëherë kemi diskutuar dhe kemi thënë që nëse do ta pranosh në parim që jeta nuk ka vlerë, kur do që ta caktosh ti, atëherë kemi të bëjmë me këtë rëshqitje edhe në raste të tilla si ky, ku kemi ardhur tani që kësaj vajzës i është kjo është e bindur që jeta e saj nuk ka vlerë. Edhe ajo sigurisht që ka një sëmundje mendore, sigurisht që nuk e nënvlefsojmë sëmundjen mendore. Po vuaj, ka thënë. Ajo po vuan, me siguri që po vuan. Pavarësisht nga pamja që shohim ne, siç e tha doktori, mund të duket sikur nuk ka vuajtje, ne jemi dakord. Një vajzë e qeshur, me të dashur. Pra ne e besojmë që jeta vet një të dashur edhe dy macës, edhe ne bëm këtë gjë. Po jo, e ka fjalën ka një shumë se ka normale, domethënë. Në dukje normale. Po. Pra, por vetëm pse, domethënë, një person mendon që jeta e tij nuk ka vlerë, ne nuk mund të bijem dakord me këtë person. Po, jeta jote nuk ka vlerë. Vrit e veten. Okay, dhe jo vetëm vrit e veten. Nuk dakord, por do të ndihmoj edhe unë ta vrasësh veten ti. Ky është problemi që përcakton euthanazia për shoqërinë. Me çfarë lloj shoqërie jemi ne? Jemi një shoqëri që do ta trajtojmë tjetrin kur ka çrregullime mendore dhe thotë që jeta ime nuk ka vlerë, edhe unë jam dakord me ty që nuk ka vlerë, apo jemi një shoqëri që do ta ruajmë kuptimin për jetën njerëzore si një jetë që ka vlerë, edhe kur është e gjymtuar fizikisht, edhe kur është e gjymtuar emocionalisht, ne përsëri themi që personi ka vlerë. Ky është lloji shoqërisë që e pranon më shpejt. Pra, në këtë rast debati ka qenë përse nëse kjo vajza duhet bëjë eutanazi apo jo. Ju jeni kundër eutanazisë, por t'ju pyes pak, përse një shoqëri e pranon më lehtë dikë që është në gramën e fundit për të kryer eutanazi, sesa një person i cili sepse është më e qartë. Sepse është më e qartë, është më e qartë, është më e qartë nga absurditeti. Është më i qartë në rastin konkret, është më i qartë absurditeti. Në rastin kur personi është në gramat e fundit të jetës, duket më e vështirë të kuptosh pse duhet ta mbajmë akoma gjallë këtë person. Kur ky është në fund të jetës tij, duket më e qartë sikur prandaj duam më pranueshme moralisht. Më pranueshme. Kurse në rastin konkret, kur shef një vajzë që duket normale, që ka një sëmundje që nuk është e vetmja që e ka, ka dhe të tjerë që kanë probleme psiqike, ka shumë të tjerë që kanë probleme psiqike, por ne nuk e konsiderojmë një jetë të pavlerë, një jetë me probleme psiqike. Okay, një miku im nuk ka probleme psiqike, por ka një dhimbje koke të vazhdueshme. Të vazhdueshme, domethënë në momentin që flasim në çdo kohë, ai është me dhimbje koke. Dhe unë e konsideroj hero një njeri të tillë që nuk mendon për t'i dhënë fund jetës tij. Ai mund të ketë menduar edhe mund të mendojë her pas here, por kujtohet që jeta nuk është në dorën e tij. Këto janë heronjë tanë, nuk janë heronjë ato që thonë jeta ime është pa vlerë sepse më la i dashuri, jeta ime është pa vlerë sepse kam probleme financiare, jeta ime është pa vlerë sepse kam probleme mendore.